dhe një prej transmitimeve i cili është në një libër tyre i cili quhet Usulul Kafi. Një transmitim i shijave që kësilloj transmitimi nuk keni dëgju ndo njerë gjatë jetës. Edhe fështirë është me gjithë kësi transmitimi tyre. Qka thot? Thot transmiton Aliu radiallahu anhu. Kjo është gënjeshtër e tyre. Transmiton Aliu radiallahu anhu. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një ditë prej ditëve duke ecë me gomarin e tij, gomari i pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u ndal dhe filloi ta shikon pejgamberin Allahut. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e shikoi gomarin, çka është puna? Tha gomari. A ky është transmetimi i shijave, librat e tyre. Tha gomari. Tha më ka thonë baba im. Na shka them prej filani të filani, prej filani të filani, tabiin, sahabi të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Të shijat prej gomarit të baba i gomarit. Tha gomari, më ka thonë baba im, i cili transmiton prej babës ti, i cili transmiton prej gjyshit ti, i cili transmiton prej babës ti, i cili e ka bartë Nuhin alaihi wasallam. Ai gomari i katërt me radh e ka bart kënd Nuhin alayhis salam. E Nuhi alayhis salam një ditë prej ditëve e përgdheli atë gomarin edhe tha: "E lus Allahun që pas teje në brezin tënd me ardh dikush i cili ka me bart njeriu më të mirë mbi sipërfaqen e tokës." Don prej këtij gomari me ardh një gomar më vonë i cili ka me bart kënd njeriu më të mirë mbi sipërfaqen e tokës. E ky gomar që e bart te pejgamberin sallallahu alejhi wasallam ishte ai që Allahu ja kish mundsu me e bart njeriu më të mirë pejgamberin sallallahu alejhi wasallam. E pastaj tha gomari: "Elhamdulillah, e falenderoj Allahun që ma ka mundsu me e bart njeriu më të mirë pejgamberin Allahut." Kjo është një prej transmitimeve të shijave, të cilët nuk pranojnë transmitim të Bubekrit edhe të Omerit, të Othmanit edhe të sahabëve tjerë, ndërsa pranojnë transmitimin e gomarit prej gomarit deri te Nuhi alayhi salam. Sa gomar? 4 gomar prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam deri te Nuhi alayhi salam. Do të thonë një gomar si mas tyre ka jetu 500 vite apo 1000 vite apo më shumë. Allahu alem, sa jetojnë gomarët si pas shijave.